Dyndja pensionistëve të Malësisë së Madhe pranë zyrës postare në qytetin e Kuplikut vazhdon të mbetet një problem shqetësues në tërheqjen e pensionit. Grupi I tretit të moshuarve në çdo fillim muaji ju duhet të presin pranë sportelit për orë të tëra për të tërhequr pensionin. Në lidhje me këtë çështje në një intervistë për media, drejtori zyrës postare në Malësinë e Madhe, Isuf Hebaj është shprehur. Ne jemi futur në sistem, dhe si rrjedhoi e futjes në sistem, pra mangësia në internet dhe teknologjia e vjetër, kanë bërë që t'jemi I fijemet avasht. Ne jemi me prezencë fizike, për 8 orë, për gjatë gjithë ditës, por si rrjedhoi e avashdhekut që jep kjo teknologji, krijon, akumulohen me ditë tëra, dhe përjedhoj krijon edhe pak konfuzione edhe të nxehtë dhe tjetë tjetë, dhe është një shqetësim I drejtë qytetar, por ne përpunojme që të përmirësojmë edhe teknologjinë edhe shërbimin ndaj këtij qytetarit. Në qoftë se një pensionist ka dëshirën para qëtë kërkesin e ti për t'ja dërguar pranë familjes, pranë në shtëpinë e ti, ne jemi të gatshëm t'i shërbejmë. Aktualisht në territorin e bashkisë Malësisë së Madhe janë rreth 7000 pensionistë grupeve të ndryshme, ku më shumë janë pensionistë që trajtohen me pension kooperative.